Qytetarët e Shijakut do të përballen me një rritje të ndjeshme të tarifës së pastrimit pasi bashkia u detyrua të nënshkruajë një marrëveshje për depozitimin e plerave në landfillin privat të Sharrës me administratorin të parkut Lodian Zoton. Bashkia e Shijakut parashikon që tarifa e pastrimit të rritet nga 60 deri në 160% për familjet dhe bizneset. Rritjen më të madhe në tarifën e pastrimit do ta kenë familjet me ndihmë ekonomike, si edhe ato me krye familjar invalid. Një relacion i hartuar nga Bashkia e Shijakut parashikon që gjatë vitit 2022, familjet më të varfra të paguajnë për pastrimin 8.000 lekë të vjetra në vit, nga 3.000 që është aktualisht, duke shënuar një rritje tarife prej 160%. Për familjet e tjera, tarifa e pastrimit pritet të shënojë një rritje prej 60%, duke shkuar në 25.000 lekë të vjetra në vit, nga 15.000 që është aktualisht. Kjo rritje me rreth 60% e çmimit për familjet vjen pasi administrata drejtuar nga Elton Arbana u detyrua të nënshkruajë një pakt financiar me kompaninë koncesionare Integrated Energy BV. Pas krizës së sajuar të plerave, e cila përfshiu qytetin e Shijakut gjatë verës së këtij viti, administrata lokale ka hartuar një relacion me çmimet e reja, të cilat do ta kalojnë për konsultim publik me grupe të ndryshme interesi të zonës. Megjithatë, përvojat e ngjashme kanë treguar se konsultimet publike nuk kanë ndryshuar asgjë në vendimarrjen përfundimtare të institucioneve publike. Sipas relacionit me ndryshimin e tarifës së pastrimit për vitin 2022, Bashkia e Shijakut ka parashikuar që të shtojë me 50.000 lekë të vjetra në vit pagesën për biznesin e vogël, ku përfshihen njësit tregtare dhe shërbimit, si dhe profesionet e lira. Ndërsa për biznesin e madh, mes të cilave restorantet, hotelet, njësit e tregtimit të karburantit, kompanitë prodhuese, ato të ndërtimit e të tjerë, tarife pastrimit pritet të shtohet me 100.000 lekë në vit. Në relacionin e Bashkisë së Shijakut thuhet se zgjidhja optimale për problemin e menaxhimit të mbetjeve është depozitimi i tyre në landfillin e Sharrës. Sipas bashkisë, depozitimi i mbetjeve në landfillin privat të Tiranës sjell rritjen e kostos për transportin e mbetjeve dhe depozitimin e tyre, në vlerë prej 50.208.456 lekë në vit. Bashkia e pranon që kjo zgjidhje e rrit me 232% koston e përpunimit të mbetjeve të Shijakut krahasuar me situatën aktuale. Megjithatë, administrata lokale u detyrua të gjejë zgjidhjen tek landfilli i nisur nga Klodian Zoto, pasi qeveria Rama nëpërmjet një serie vendimesh, ashtu si dhe disa lokalitete të tjera, që të dorëzohen përpara kompanisë private.